Aleanca për mbrojtjen e teatrit kombëtar akuzoi ambasadorin e Bashkimit Evropian Luigi Soreca se po lobon në favor të kryebashkiakut Erion Veliaj në gjykatën kushtetuese për çështjen e teatrit kombëtar. Aktivistja Adriana Kalaja deklaroi se në 16 qershor ditën e seancës maraton për çështjen e teatrit në ambientet e gjykatës kushtetuese ka hyrë ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreca, I cili sipas përfaqësueses së Aleancës për teatrin ka zhvilluar një takim Prej afro 60 minuta me kryetaren e gjykatës kushtetuese Vitore Tusha dhe vetëm pak minuta para nisjes së seancës është larguar nga dera e pasme e kësaj gjykate. Takimi ka ndodhur përpara, po, nga ora 9 deri në 10, sepse sipas informacioneve që kemi, në 10 pa 5 zoti Soreka është larguar nga dera e mbrapme e gjykatës kushtetuese. Zoti Soreka ka ardhur për të lobuar në favor të kryetarit të bashkisë, sepse mendon se ne, qendrësarët e teatrit, mund t'i kalojmë gjërat kaq lehtë. Kemi kërkuar së pari të bëhet publike nëse ky takim ka qenë I programuar. Nga ana tjetër kemi kërkuar që të bëhet publike kush ka qenë objekti I bisedimeve dhe ne do marrim gjithë hapat ligjor që zoti Soreka të shpallet non grata. Takimi I mëngjesit të 16 qershorit mes Luigi Sorekës dhe Vitore Tushës është konfirmuar nga delegacioni I Bashkimit Evropian, I cili ka përgënjeshtruar akuzat e Aleancës për mbrojtjen e teatrit, ndërsa ka argumentuar se vizita në gjykatën kushtetuese është në kuadër të takimeve të ambasadorit Soreka me drejtues të institucioneve të drejtësisë. Delegacioni BE-s në Shqipëri konfirmon që ambasadori Soreka është takuar me kryetaren e gjykatës kushtetuese, zonjën Vitore Tusha, mëngjesin e 16 qershorit 2021. Takimi ishte pjesë e një serie takimesh që ambasadori po zhvillon gjatë ditëve të fundit me të gjithë kryetaret e institucioneve të drejtësisë për të diskutuar mbi gjendjen e zbatimit të reformës në drejtësinë në Shqipëri. Gjatë takimit nuk pati asnjë diskutim në lidhje me çështjen e hapur në gjykatë. Mbi teatrin kombëtar, delegacioni BE-s në Shqipëri dhe ambasadori Soreka vazhdojnë të mbështesin fuqimisht dhe në mënyrë sistematike pavarësinë të gjitha institucioneve gjyqësore shqiptare. Por ndryshe nga takimet e mëparshme me përfaqësues të institucioneve të drejtësisë, ambasadori I Bashkimit Evropian në Tiranë Luigi Soreka nuk ka postuar në rrjetet sociale foto nga takimi për të treguar impenjimin e tij për reformën në drejtësi.